Inovacionet teknologjike ishte temë kryesore e edicionit të dytë të Dokutek. Pjesmarrësit theksuan se përparimi vërtet në teknologji ka të bëj me bashkimin e inovacionit edhe me ndjeshmërin për të krijuar një të ardhme më të mirë. Përdorimi vërtet në teknologji ka të bëj me bashkimin e inovacionit me ndjeshmërin. Nuk ka të bëj vetëm me një aplikacion, por me përdorimin e teknologjisë për të zgjidhur çështje reale shoqërore dhe për të krijuar një të ardhme më të mirë. Mbështetje në fushën e teknologjisë i dhan edhe përfaqësuesit qeveritar. Investimi në rinin ton, ngritja kapaciteteve infrastrukturore dhe nxitja e inovacionit mund ta bëj Kosovën lider digital në rajon dhe përtej. Ne do të vazhdojmë të mbështesim këto përpjekje për të frymzuar të rinj që të ndjekin karriera që kontribuojnë në zhvillimin e vendit ton, duke synuar që ta bëjmë Kosovën një vend të avancuar në aspektin digital ku njerëzit mund të gëzojnë një cilësi të lartë jetese. Kurse zëvendës ministria jashtme Liza Gashi tha se ajo çfarë janë këtu nuk është thjesht një konferencë, por një festim i teknologjisë, së kreativitetit, e cila hap mundësi të shumta për gjeneratat e ardhshme.